Alga! Po që si hiri, tha. Merë grua, tha, kartelën teme. Shko blej për veti shka dush. Si më t'i dhanë falas, vlla. Si. Papaya. Shuj, mami? Sh. Ricinis Banet. Ja kom lanë që shton se a i hup. Kam unë të isha mo moda prej del. Unë seriozisht s'un jam të fol prej algës. Shka me ba, trendi është qështu. Atje kine darsëm, lloj. Dhe përshëndetje njerëz, mirë se vini në kanalin tim të YouTube-it, mirë se vini edhe me një video këtu te une. Mirë se vini me një mini, mini, mini haul. E bona plan që të haulin me bo në TikTok, ama për TikTok ke tepër i gjatë, e për YouTube ke tepër i shkurt. Tani mendosa me i afru edhe sa në tjera herën e kalun që i kom ble edhe i kom postu në TikTok, thash, hajt bile dyqysh le doket një haul pak ma i madh. Këtë video jo kini me pa nërë si kur shkoj unë në Kosovë, veç jam të i përgatit disa video për me pas shka me këqyrë deri sa unë jam atje dhe nuk kam e ka në gjendje me editu edhe me postu. Pse thash kini me pa në Kosovë? I kom ble disa tesha që kam me shku atje kine darsëm, janë pyetje dajtë e mi edhe normal ato do të me konë çdo ditë aty edhe kam unë të isha mo moda prej del edhe seriozisht nuk jam të ditë mo se çka me bo me qëto tesha edhe kam i qu edhe nuk e di help. Kështu si jam kanal në të bleve që kam edhe do tesha të reja për ishinit ju kum kallëzu, ama sun po shkojnë gjithë ka me një par tesha ose me tesha të vjetra. Seriozisht kjo bo një farë smuje që e kena krejt, po shka me bo, trendi është qështu. Shka shumë sena edhe nga DM, shka i përdori unë edhe shka më konvenojnë mu. Për pastrim për lëkur jo, për trup nështë nuk e di, për flok e të jem. Unë t'ja nisit, jo kallëzoj një ka një, ka edhe do prej marketit, ama janë për pastrim. Kështu që pa merr mendje që ju intereson edhe mundemi me ja nis. E tash, ka shumë sene, si që thash që i kom ble për para. Një e kom ble një Violeta herën e kalun këtë lloj. Dje e kom ble edhe një, se tepër për vjen era mirë, edhe unë e dillën kur të loj teshat i loj zakonisht 10 makina në ditë edhe di që është që kja parë gjotë shumë shpejt. Ju kum kallëzua në TikTok kombinimi qëtina edhe qësoj sodës për mi la tesha duel, nuk ka paketim më të madh, nuk e di, unë nuk jam të mujtë me gjetë, ama bash kisha pas qef, sepse unë, që kjo paketim unë është më bën dy dille. Vedeni. Do thonë, Violeta, duel, edhe gjithashtu i kom ble dy paqeta Ariel, kësi pods, që që thojnë, pods më do këtë, po. Edhe kom lënë qëto qelë, se kom lënë dallap, edhe tani, edhe i kom lënë dallap, se tani po i vjen krejt dallapit era tepër e mirë, i kom ble dy copa, se dhja e thash, edhe diçka i në konsin spritin është ja 14, 15 euro, nuk e di bash mirë. Edhe qëto trija, me qëto trija kur t'i loj teshat. Nuk e di sa me më në dallap, edhe tani mi veshone, nuk e keni idenë se far erë e mirë janë. Veç i kom qel, a veç një parë i kom hargju, kom ble dorza për me lojnë, a me pastru. Nuk du më me lojnë me dorë, nuk du sepse krejt produktet po mi prishin duart edhe po më qatë lekura që qëto, nuk e di, apo vrejet. Do më thonë veç prejet lekura, se mi pas më shu dikush me thikë. Dhe kënejna edhe kënejna, do më thonë qëto qoshet tepër keq pi kam duart, edhe për këtë arsye jo. Kom vendos mi përdor dorzat edhe deri kur t'i laj End bele. Gjithashtu unë e di që do këna like sepse as nëmër se kom po që sot kam e bo video për ju, po do shta me hek këto sende mi lo, me i rregullu, mi ndreq, me nejt gati deri për Kosovë, edhe thash, haj thash t'ja u bëj, për kënej më do ki haul i vogël, tani e bëna si pak ma të madh. Anyways, në më thonë flokët i kam sot për mu la, ftyrën gjithashtu. Njëjtën kohë, kena shku mysafir javën e kalun me të dikush, edhe një djalit ja kom ble një kerr, edhe nuk po ta qërë edhe Algushit po ja ble një kerr. Alga ti për shumë kom mara kerrat, edhe nuk e di a jeni edhe ju qashtu, si nona, po kur ti bleni diku. Unë seriozisht s'un jam të fol për Algës. Thonë, kur ti ble naj fëmis tjetër diçka, pa i ble edhe Algës, diç shumë duket që jam të tradhtu. Tani që ta e kom ble, e një ditë tjetër, ja kom ble këtë lodër, shumë po më gërditet me prek. E, ka herë tham shyqyr që s'kam djallë, mi ble ato dinosaurus, ata gjartë me atë unë des më bëmi po ato se janë. Po, halo, të DM-it, e kom ble qëta denkmit e për gjoma, për pasqyre, edhe tepër ishe e mirë, edhe kom vendos, kjo kom kallëzu edhe në TikTok, kom vendos që ma nuk ble, du me ble sene. Alga, nuk du me ble sene të shtrejta për me pastru se nuk ja vlen. Ashtu kështu krejtu ta kryjnë qatë punë, përveç ndaj sen për shembull që nuk mundeni me la ose diçka. Si për shembull që qëta. Qëta e kom përdor me la gjamin e tush kabinës edhe xice ka bo. Për qëta nuk më vjen gjëra me i dhënë port, a më shku me blej për shembull një për gjama ma të shtrejt nuk ja vlen, se ata ma të shtrejt ty be edhe veç ma bardh po mi bojnë pasqyret edhe gjamat, kështu që nuk ble mo ka qenë të shtrejta për me pastru. Tani ja kom ble Albanushit një për këse zhilete, i kam edhe unë të mijat, amo i kom ble edhe për veti, amo i kom qelë edhe i kom palu veç në dallap e Albanit. Ja kom lanë qështu se a i hup. Algushit Violeta boc për tesha, halo jam të ja përdor qëta, edhe ma shumë e ku marrë sepse, okej, është të mu hargju, ama ma shumë e ku marrë sepse kish pas pika në DM në produktet e Violeta. Herën e kalun e kum ble vetëm këta, po, pa këta, dyqy shumë duket pak era ma e but. Me këta kur piloj, edhe pak sot kur piqës, do më thënë teshat, haj që pëlon për mirë për era fantazi, bash dyqysh era baby vjen. Fairy, edhe në që është dhe me ke ma e mirë për milojin të gjitha, okej, le t'jetë ma i miri, amo, denkmit, nuk mundet me anë rendin definitivisht tepër e i mirë, edhe kur e ku marrë një herë në zbritje dy marka, diçka për vjen një herë, diçka, thësha hajt, thësha veç shkret jam të e ble veç kur e kom marrë. Tepër jam befasu në anën pozitive edhe mo nuk jam të ble Fairy ose na ja pak ma të shtrejtë se nuk ka arsye për diçka që harxhohet për 2-3 javë. Nuk ka arsye për shembull mi dhënë 5-6 euro. Këto s'po ja u kallëzoj. Unë nuk e di a ndonjëherë a ja kum kallëzu, po besoj që në është i parë që ti videos ose mas këtij videos kam ja u kallëzu krejt produktet që i përdori për trup, flok, fytyrë e të gjitha. Unë e përdori qëta Ziaja, shampon për me la trupin edhe scrub për trup, amo bilin në DM, në kish mi ble veç. Kish vetëm qështu, edhe më do si çmimi pak ma i lirë se zakonisht, se mi ble veç. Dhe me e ke mundeni edhe me ja bon dhura dikujna. Tash veç mund me ju rrejt, me ju thonë që kanë çmimin, që kanë çmimin veç, po nuk e di, seriozisht, ama bashkë jenë konë dikon 6 euro e gjys, nashti, se që kjo, era që sajna. Nuk kam nevojë as me hap, do më thonë, që i vjen era mirë, edhe kë tepër e kanë erën e mirë. Nërë, nejse, unë e kam halo, ama për që të arsye pak që janë të mua si hargju, i ko marrë prap, edhe e kanë edhe kremën e vet, ama krema e këtyne e kanë erën, e ka erën një njëjtë normal, ama është për mundëzi pak, apo kuptoni, unë nuk po kam qef qatë efekt me pas, sepse jam të shku edhe në solarium edhe dyqysht nuk po kam qef me bon dyjat edhe nuk e shoh arsyen, po inshallah e boj naj krem që muj me përdor kështu, na njerëz normal që nuk i përdorim ato kremat për mundësi. Një tamel për maqën teme edhe për kafen në drejk që e pi, ice coffee. Ju kom kallëzu një milion herë, sidomos para këtij videos, është në video më duket, që është pak më i ëmbël se qumështi kokosit, qumështi almond e tjera, dhe ata janë diqysh si ma pak ma ujë edhe ma kurfar shije. Ky është bili pak i ëmbël edhe diqysh maqën këtë shijen për janë rriq. Tash, i kum kallëzu herën e kalu në TikTok më duket, i kum kallëzu që e kum ble atë veç pak. Besoj që e keni po që atë haulin që e kum bo në TikTok, kur e kum ble që tam, edhe ju kum thonë që e ble edhe një aparat për me shti edhe në banjo, se këta në kuzhinë e moj. Edhe këtë aparatin e kam tepër gjatë, amo problemi këtina është që ky është Glade, Glade më duket e ka emrin, e unë këta e kisha ble Airwick, sepse unë këta tepër gjatë se kum përdor edhe kum harru se janë firmat e ndryshme. Edhe tani unë të shti që ta mrena, e kum prish që shta dhe në fund shka me ba e kum lanë vetëm që aty në banjo. Edhe i vi tjera, mirë në rregull. Po, dje e kum ble Glade, një më të vogël, për që të aparatin e vjetër, edhe kum ble aparatin e ri për me lanë në banjo. Edhe të njëjtën ku vjen edhe era me ta. Edhe të njëjtën ku e kam edhe një gratis. Gratis ju, amo. Për dini ju gratë se qysh llogarisim na. Mu është plot kutia. Nuk pranoj që ta. Po pranoj që ta nëse bën, nëse mos ja kom prish atë cellën. A thua mirë? Pak virdo. Ah, jo. Aha, që. Që. Dhe, qështu është pak. E, qështu duket. Është ta hapim edhe qëta. Për këtë aparatin e vjetër. Ama po më shkon nerva që është tepër i vogël. Në është për që të punë, më kam më shumë synin këtë tjetra. Okej, hajtë s'ka lidhje. Okej. Më thonë tash i kam dë. Apo, po për vjen që ka dalë. Kam dë edhe plus një arom gratis. Do vazhdojmë, e kom ble ricinus ulje për qërpik, se masi që jam t'i bo qërpik ulje zakos trepavice i jëpërve, do më thonë ulje për qërpik, fluk edhe vetulla. Masi jam t'i bo lash lift, më ka thonë Alisa që punon të fjolla, që ja ka nis pak më mu dëmtu, edhe për që të arsye e kom ble, se për fluk e kam një ulje tjetër, po nështë nëse më hargjohet ajo. Shuj mami? Shuj mi mo? Hargjohet ajo ulje më me përdor edhe për fluk, edhe është tepër një ulje e trash se motra e me ka vetëm një tjetër, ama që të pako, pesheni, olive oil, edhe tepër është e trash, edhe vetëm një tra do të me Papa, ja. Vetëm një tra do të me qitë motra e me herë në Alga! Që kjo sot të më lanë sot me full. Vetëm një tra do të me qitë se tepër është e rëndë, motra e me se ka ditë në fillim Alga! Motra e me se ka ditë në fillim i ka qitë 2-3 pika dhe këtë flukët ka më falo. Shuj mo! Shuj mo mi? Edhe, kur të është olive oil në pytje, e kom ble edhe piskavica, kjo me ruzhmarin. Kjo është, nuk e di, mas bio shampos, i vetmi sen që mi ka rujt flukt. Unë kur po shkoj në Kosovë edhe kur po bëj çto frizura, po më dëmtohen maksimum, do me thonë flukt si krejt dhe neve. Edhe tani kur visha në Bosnë me zor i bisha në vete. E me qëto produkte tepër ma shpejt më ka ardhë floki në vete. Për mi rrit flokt, ju nuk e keni nëse tash kam flok pala, nuk e keni iden se sa floki më ka rrit. Unë shkurt i kom prej flokt edhe i kam ma gjatë se që atëherë që i kom prej, para se i kom prej, po do më thonë. Qatë shumë që më kanë rrit flokt prej qësajna. Pejla ma. Një produkt prej herës kalun, që ja kum kallzu në TikTok, Alverde ulje për trop. Edhe i kum thonë që kum ra, shka kanë thonë influencerat tjerë, edhe kum shku e kum ble. Njerëz, nuk e di a e ndroj na i herë. Ulja është për trop, unë e kam fytyrën e nërshme, ama trupin e thot edhe Haj që është ulje dhe krejt mendojna e lyna trupin për na jetë teshat bërbot. Nuk është e vërtet, dhe më thonë feel e pin ujt, edhe shka është ma interesant që të në ditës ju vjen era si me pas dal tash prej tushit. Qa që ka erën e mirë, jo të fort, ama ka erën e mirë, erën. No comment. E bleni edhe tani më kallëzoni a ju kanë dalë qëto fjalët e mia. Hoj njerëz, tash më kujtu se erdhëm gati erdhëm deri në fund, tha hajt nëse edhe qëto të përfundoj. E kom blej tash që kjo. Tash më rënë në mend, mos kum gabu. Oh my God. Maybelline është në pyetje. Edhe unë kom mendu që jam të e marrë atë lapsin për vetulla. Oh! Ona, kom mendu që jam të marrë atë lapsin për Qëre, një shka bona. Për vetulla, por jo. Kjo ka katush, edhe ata i kaft. Po mendoj, ku mendu që është për vetulla, për që të punë e kom marrë të kaft, për nejse kam edhe maskarën e kaft, kështu që bën. Edhe masi i kam lash lift e kom marrë maskarën ose rimelin që është tani, ma të lirin që ekziston në DM. Erdhëm te kinez. Po dje, im kam me motrën shopping edhe hajt shkova mi ble që qëto trija për thoj. Bleva edhe një vaj për thoj. Edhe i bleva disa brusha se doshta mi po për veti French para se të nisë në Kosovë, edhe bleva edhe një kësësi mi bo mat thojt. Algës, s'po duken. Janë kësi kapsa, shnolla që shmi thonë, peshene. Ama ja kom marrë edhe një partë sarit, a më duket janë këto në kese, tash ja u kallëzoj. Ama njerëz, na nuk mujtë me dal prej kinezve pa e ble qëta. Njerëz, unë nuk e di sa topi na e kena në shpi. Ku do që shkojna, popi, goi, ose ja nis me kojt. Mos me a ble, krejt kinez që ato keti që në kom. Gjithashtu disa natë për para, na shkum në bingo, edhe me një katon, ku e kena vendqitjen, se në këtë bingo në tonë shyqyr s'ka. Edhe e pam një top kështu të madh, bashkë për futboll, bashkë për fëmijët e mëdhaj. Jam ja ble që atë top, ja nuk e të dalë prej bingos. Dhe më thonë, ja nisi të kthej si ora 10 në mramje, ja nisi të kthej si e lujtne. Ja u bëj edhe një TikTok, ja u kallëzoj sa topin a i hina në shtëpi. Nuk kena me mujt me më besu, dhe më thonë, edhe një e pota veç në çantë me veti, po, nuk e doj kjo ato, doj kjo që ta me marrë. Nuk e di shka me bo mo. Ma merr menja që mundem me kalu te teshat. Këto i kom ble unë e herën e kalun, po më ndaj, në haulin e kalun, edhe i kom marrë në Sinsay, amo janë palo dhe tash dojna mi qitë me i lo, amo janë tepër gjota, tepër janë comfy, si mos me pas kur gjonë trup, edhe krejta janë është në rregull, amo tepër, tepër gjota. Unë i kom marrë M, se vetë janë që ashtu si ma gjona, amo ashtu kështu janë too much gjota, në është me shtikla ishin duk perfekt, amo që shto, po, normal unë këtu i vazhdoj me i vish, po, për sa për gjota. Njerë që ja u kallëzoj teshat e Algës që kena ble, ne i kallëzoj të mijat, se edhe këto shnolla, ose nuk po bën drita, përshëne, edhe këto shnolla prej kineze që i kena ble. Dje shkum me ble do të mbrendshme për mu në Sinsay, në është ja u kallëzoj edhe se cilat janë pytje, edhe sa janë të mira. Edhe thësha, nuk po shkoj anë ka ana fëmijëve se shkrina do të më ble anë këne edhe do të më ble tesha anë këne edhe ashtu kështu është pak si sezona e re, sezona e pranverës edhe besoj që ka koleksion të ri. Po unë veç pas në gjysë bre s'kom shku veç pak i kum afru edhe veç unë me sym. 2000 years later. S'ko ka ka një ide e mirë që të me bërë video. Dhe veç pak i kum afru atij venit ku janë teshat e Algës, teshat e Algës, teshat për fëmi, edhe une jom shkri. Jom shkri, tash jo kallëzoj. Gjysën ja ka blej motra eme, se nuk kina mujt me lon as unë as ajo, gjysën ja kom blej une. Vetëm këshyreni. Çanta për Algushin. Do të thonë, çka edhe plus në sin se janë tepër të isha dhe lira, vetëm pak, që për shembull që kjo, 3 euro e gjyskon. Që Këto e di që ja kom ble une, dy par shortse, do isha me ja gjetë edhe një par edhe kaj maicë të kaltër ose edhe të gjelbërt, për nuk mu isha me gjetë kërkon. Tash për shoh që pak të mëdhaja ja pas na marrë, po nej, oh my God, sa të mëdhaja, tek tash për shoh. Edhe pat shumë njerëz, edhe tani nuk po ta fort nerva me këqyrë, në fakt kom harru krejt me këqyrë masit. Po, do të thënë, dy copa janë 5 euro, sin se i ka edhe në Kosovë që di unë. Kam marrë qëto tri benkica, tash e u kallzoj edhe pse. Këto jenë kanë tri benkica, do të thënë 13, 6 euro e gjysë. Si më t'i dhënë falë, vlla. Një mora këta për me hek si plunin prej trupit, po tani kur të harxhohet kjo shka mi bë, vlla. Po më intereson, ama motra ma mori pink. Tani algës. Këqyreni. Ajo hala të knua ndonjë. 3 euro e gjys. Si akullore. Qëtu motra jeme ja ka zgjidh. O sot sa cutie. Dy par. 5 euro e gjys. E, po, benkicat kishe me mujt me ja kombinu me qëto. Ka alo, pritni. E ka veç të isha të reja prej vitit kalum që si kanë rroda, ma ne ja kanë blej për ditëlindje. O zot, 3 euro. Qëreni, please. Nuk moj. 5 euro e gjys. E vërtet është nuk e kanë kualitetin ku ma di qka, amo për deri sa po rritet fëmija, edhe këto po shkatrohen, kështu që mirë është. Këqyreni tash. Që to ne ja kom ble. Glamour, blondi, glamour, i bruneti. 3 euro e gjys. Këqyreni tash. Glamour. 3 euro, ku ka konë, ama që ta, ma se nuk u kombinu me qëta, thash më me kombinu me shorts të zeza. Kaq ke për algës. By the way, për qëtë shopping, Albanushi më ka sponsoru edhe më ka qarru se zakonisht i blej vend, po që si herë i tha, merë gru, e tha kartelën teme. Shko blej për veti, shka dush. Mu shkrim njeri. Të mbrëmshmet, kohëve të fundit, jam të i blej në Sinsay. Edhe ti për pen të mira, edhe nuk po duken, edhe nuk po të vrajnë, po s'duhet pedeni. Ma ndaj në s'po u kallzoj. Tani, i kom ble qëto një por shortse, unë veç i kam ato dy si biciklistiqke, që është diçka. Amo i mora qëto për fustonat shkurt, sidomos verës, tash pranë verës, për mos më duk, ose mos më dalë shka s'duhet. Nëse i provoj ja laj qëto dikon. Tani, e ku marrë këtë si sakon, vetëm nuk jam e sigurt a kam pantolla për me kombinu qëtu. Këqyra, po, by the way, këtu janë konë nga New Yorker, tepër e kanë pas koleksionin e mirë, si vjet nuk e di. Do të thonë, tepër, tepër mirë, ekstrem të ishte e mirë janë konë. Edhe kum këqyrë me kombinu me pantallona, amo komplete këtë në vesh kanë vetëm me short, se unë me short se kam. Kështu që nuk e di me shka i kombinoj, inshallah më konvenon e ngjyra zezë pantallonave që e veç e kam. Që kema i tepër të qysh me dha një farë vibe si i Zarës, edhe tepër mirë për rrikin trup e ku marrë L, edhe me nej pak si ma gjan, me familje, ka do më thonë top, top duket, film. Tani e ku marrë që të komplet kombinezon, po, në New Yorker. Krejt qëto t-shirt e mia janë nga New Yorker. Nalt duket qështo, edhe unë nuk do isha me marrë, edhe poshtë i ka krejt, do të thënë kush e në krejt kamzat, poshtë i ka të gjana, edhe unë nuk do isha me marrë, po motra jeme kur më pa se qysh po më rren, o mere se ti për mira me kële, edhe dyqysh e hongra furën e motrës teme edhe e mora. Unë që tepër gjatë jam të i këqyrë një par komplete në New Yorker, cilët mas e që i kum po ane, e ka kum po asaj Lilës, nga Big Brother. Edhe kur e kum pa në trup të asaj, në ata isha definitivisht kam shku me i marrë. Kur kum dashur shku me i marrë, kur më tha nana jeme, po unë e veç i kum ble për veti. Edhe tani nuk u do interesant mi pasin nona jeme. Po i mora pink. Nuk e di, kamera është i për e keqe, nuk po vrijet ngjyra. Pëshëni. Janë dukshme, ama me qëto shorë se ishin okej, se i kom provu. Ama të njëjtën kohë edhe ish kja këmish e gjatë. E po, a pjo interesant që jatë? Na është i mundën edhe në Prizren më shku me ble. Që kja nalt mjarë këmisha, kjo 15 euro. Pantallonat 20, 30 euro. Kjo majice bardh, 15. Kjo si sako, 17 euro. Në shortset janë kanë 5 euro, më do këtë. Po, që? Do këtë që kaq ke për këti videos, shpresojmë që ka me pas halo. Po e këqyrim, gjithsesi ndërkohë nëse blej halo në i sam, veç e vazhdoj këtë video, nëse ju apo. Keni po në është edhe në TikTok që i kom blej në Pepco. Këqyrin e bre sa cutie. Është pak selaqki, po s'ka lidhje. Mu më pëlqen, sidomos shka do që është me kordele, une kam nevoj me i ble. Vant, nëse do kën, kom thanë, nëse do kën mirë me dimija, kam i nu, nëse jo bën edhe për verë, nuk ka lidhje. Edhe mendoj që kaq është prej meje. Nash jemi shumë shpejt në video tjetër, se tash kam shumë punë, se është e dilla dhe jam të pastru shtëpinë, edhe jam të i përgatit gjanat për me më që ashtu si hazër, para se të shkoj në Kosovë. Edhe ja, shihemi shumë shpejt. Bye bye.